Aisha, Zoti qoftë i kënaqur prej saj, tregon se njëherë ishin në një udhëtim me profetin sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjatë atij udhëtimi, Aisha humb varsen e saj. Profeti alayhi salam bashkë me shokët e tij nisën të kërkonin për varsen e Aishës. Derisa qëndrojnë në atë vend ku edhe profeti sallallahu alaihi wasallam mbështetet për të fjetur gjumë, hyn Ebu Bekri tek çadra e Aishës dhe profetit sallallahu alaihi wasallam dhe nis ta qortoj Aishën. Pra si e humbe varsen dhe si po vonon gjithë njerëzit ndërkohë që nuk ka ujë, pra pjesa e abdesit ishte në siklet. Zgjohet profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i vjen shpallje prej të Madhit Zot dhe vjen çështja e tejemumit, që Allahu i lartësuar thot në Kur'an, pra nëse nuk gjeni ujë, fetejemmemu, merrni pra tejemmum. Dhe ky është lehtësim për ummetin ton. Nëse njeriu ndodhet në një vend ku nuk ka ujë, namazin e fal. Pra merr tejemmum. Dikush, për shembull, nuk ka mundësi ta përdor ujin, merr tejemmum, fal namazin. Dikush është i smur, dikujt i ka thënë mjeku që nuk duhet për shembull kaq ditë të prekësh ujin, ose ka një gjymtyr pra që nuk duhet që ta laj për kaq ditë, është e lehtë feja Allahut lartësuar, namazin me e fal, shtylla e dytë e Islamit. Pra nuk ke ujë, merr tejemmum. Allahu ju rujt.